Henry, gjatë saj periudhe informaliteti, gjatë tyre viteve të ndalimit, në cilat baset online kanë funksionuar, deri në ç'pik kemi, sa janë zhvilluar ato, cilat janë mekanizmat gjenerues të ardhurave, si funksionojnë nëse do të bëjmë një përmbledhje fare thjesht për ta kuptuar. Mbyllja e lorëve të fatit në 2018, në 1 janar të 2019, solli një precedent rrezikshëm, ndryshoi infrastruktura e lorëve të fatit. Qose më përpara bastet vendoseshin duke shkuar në përpika, u kthye në online. Dhe online e barabart me ilegalitetin është jashtëzakonisht e rrezikshme. Ilegaliteti sjell kriminalitet. Kriminaliteti sjell zhvatje të individëve, të cilat çonin deri në pengmarrje nga ana e kriminalëve. Pra solli një precedent shumë të rrezikshëm. Dhe un personalisht prandaj jam shumë optimist dhe shpresëmirë për këtë ligjëri sepse tashmë individët do të mbrohen. Kjo se më përpara persona të caktuar kishte raste që dikush mund të fitonte shuma specifike në baste apo në lora fati, ata në moment që kërkonin të merrin lekët e tyre mbrapsht, ata nuk i merrin lekët mbrapsht dhe nuk i mbronte më askush. Ne kuptoj. Tashmë individet të cilët dhe nëse kanë një probabilitet për të fituar, sot do të jenë të mbrojtur, do të jenë mbrojtur nga instancat nga Ministria e Financave dhe nga AMLF-ja kryesisht. Pra, ilegaliteti sjell kriminalitet. Kriminaliteti solli një precedent shumë të rrezikshëm. Mbi të gjitha, duhet të theksojmë se kaluam direkt nga infrastruktura, siç e përmenda Lend Base në online. Varësia online ka një tendencë 7 deri në 10 herë më të rrezikshme nga varësia që është Lend Base apo duke shkuar në përpikat e bastave. Prandaj, delikatesa e këtij lloji ligji varet edhe nga mbrojtja që ne do t'i japim këtij lloji komponenti. Siç e përmenda, online është shumë e rrezikshme. Aq e rrezikshme sa që është online, aq shumë duhet të rritur mbrojtja ndaj fenomenit të varësisë, sepse do të ecim në një teren në cilin ne nuk kemi ecur më parë në Shqipëri. Është shumë i rrezikshëm tereni që pritet të vijë nga pjesa e tyre. A kemi shumë ujë ngjashëm pak në rajon për mënyrën se si funksionojnë bastet online? Të licencuara apo ilegalitetuara? Në rajon ka problematika shumë të mëdha në rajon. Ndërkohë, në vendet e Bashkimit Evropian, këtë vite që është implementuar, patjetër edhe në vendet e Bashkimit Evropian ka shumë problematika sepse lorat e fatit nuk është se janë një industri ogurmir për shtetet përkatëse apo për qytetarët e tyre. Ato kanë në vetvete kanë rrezikshmërinë e varësisë. Tashmë gjithë bota ka shkuar në infrastrukturën online. Sot ti mund të luash vetëm me një klik nga ana e telefonit. Nëse më përpara ne diskutonin se kishim shumë pika baste, kishim 4000 pika baste, sot do të kemi afërsisht 2 milion pika baste. Aq sa smartphone kanë qarkullim, aq pika baste do të kesh. Prandaj, qëllimi ynë dhe dedikimi ynë drejt paketës mbrojtëse ka qenë në nivelet më të larta, në cilat ne kemi kërkuar dhe rekomandimet që ne kemi çuar në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave kanë qenë rekomandime nga Bashkimi Evropian, të afirmuar dhe të konfirmuar nga ana e tyre, që mbrojtja e këtyre individëve të bëhet aq hermetike sa pretendohet të bëhet ligji. Po, Enira, mund të flasim për shuma sa janë ato? Për një shumë maksimale që mund të luhet në momentin që flasim. Në ilegalitet. Në ilegalitet mund të luash sa të duash. Janë luajtur dhe shuma 50 milion lekë dhe 100 milion lekë të vjetra, mos të them edhe më shumë. Këtu është ajo e cila unë përmenda pak më parë që sado tavan apo dysheme të vendos banka, asnjëherë nuk do të jetë në shifrat që ka ilegaliteti. Ilegaliteti ishte precedent shumë i rrezikshëm. Janë luajtur dhe kanë qarkulluar lekë të papara me thas. Po. Për shkak të vendosjes së basteve, të lorave të fatit. Prandaj ky fenomen tashmë nuk do të jetë më. Qartë. Zoti Malek, nëse kishit diçka për shtuar, jemi drejt përfundimit. Po, ka një shqetësim se të dietosh në informalitet të pesë të dritë, të kesh madh disa miliarda lekë në duar dhe kundërshtarët kryesor të legalizimit do të jenë pikërisht ata që mësuan se si lozet online. Dhe të mos harrojmë që ato shifra që përmend kolegu janë shifra të mëdha dhe dihet ato si tregu dhe në përpjekjen për ta formalizuar, ata ndoshta do vrapojnë të palë të pa licenca dhe në qëllë se ta nuk marrin licenca, do tjetë prapë në luft me vështirë, mi distim formalitetit dhe formalizimit të lojrat fatit, se ata realisht ka një pushtet monetar të konsiderushme. Po, do të dimare, të falenderoj shumë, nëjësi.